Pas reagimit avokatit të popullit, të drejtorit të policisë dhe së fundmit të ndërkombëtarëve, sa i përket prishjes së shtëpive ku banojnë romët këtu në kryeqytet, këta të fundit janë të vendosur për të mos i lëshuar banesat e tyre nëse mund të quhen të tilla, pasi janë thjesht dhe vetëm disa barake të vogla dhe ata janë të vendosur që të shkojnë deri në fund kësaj çështje, duke mos u dorëzuar përballë faktit se do të përzihen nga këto banesa apo këto të fundit do të shemben. Pavarësisht reagimit të institucioneve ndërkombëtare për çështjen e romëve, këta të fundit kërkojnë që problemi i tyre të marrë një zgjidhje përfundimtare. Apeli i tyre vazhdon të mbetet i njëjtë, duke kërkuar strehim dhe vendosmëri për të mos u larguar nga banesat e tyre. Ata i kërkojnë shtetit shqiptar që të kthejë sytë nga këto familje, duke u shprehur se nuk pranojnë asnjë kompromis që ka të bëjë me kompensim në para. Na kanë ardhur dje, edhe na morën në emër shënim që të premte do i ja pare. Ne s'kemi nevojë për pare, ne kemi nevojë vetëm për strehim. Që të nastarohi, që të gjithet, nuk lëbizim ne për këni, jemi të vendosur edhe që nuk ishlem këta banesa, pa në siguru dhe me këstrime. Neve nuk mund të lëbizim që këte absolutisht, unë për këte e vdekur dalë, ne s'kemi se ku të shkojmë, absolutisht, nuk lëbizim absolutisht. Po ku të shkojmë neve, ku të shkojmë, ku të mbytemi neve, më va. Ne s'napim da si rukë zidhje, të marim asa shteti, ku të shkojmë neve, nuk e përbalëm do të qeran. I lutem shtetit, na japi një mbështetje, na japi rrugëzgjidhje. Organizata e të drejtave të njerëzit, Amnesty International, kërkoi marrjen e masave urgjente për familjet e romë që rrezikojnë të dëbohen nga banesat e tyre. Nga ana tjetër, drejtori i policisë së shtetit Hysni Burgaj urdhëroi të ndalohet kompania që pretendon të ndërtojë pranë këtyre banesave, pa u zgjidhur më parë strehimi i familjeve rome.